Jesus Krist, Jesus, Jesus, të falenderoj, o Zot, të falenderoj, o Perëndi, të falenderoj, o Zot, për paqen tënde, për gjumin, o Zot, o Jesus, je i gjallë, të falenderoj për trupin tënd, o Perëndi i shenjtë, të falenderoj, o Zot, për gjakun tënd, o Jesus, Haleluja, ne besojmë në ty, o Perëndi. Ne kemi besim, o Zot, tek fjala jote, tek vepra jote e gjallë, o Perëndi e shenjtë, o Jezus. I bekuar qofsh, o Perëndi e shenjtë, mirë mëngjes, motorana, mirë se erdhe, mirë mëngjesit të bekuar kisha online. Jezus i është Zotit të gjithë, shqipfolëzve, mirë mëngjes, Irma. Kursin. Lon frika, ti frikos kise më ke pran. Kur të vërshoj me vrull për mbytja, dora ime e tjath të mban. Unë të dua, të kam për zemër, së praktise je i qmuar. Të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Unë të dua, të kam për zemër, së braktise je i qmuar. Të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Nuk do t'i gjesh, do t'lëndohesh, kurët te je flakron zjari, do të jem qithmon pran teje, jam qlirue si shpëtim tari. Unë të dua, kam për zemër, s'të braktise je i qmuar, të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Unë të dua, të kam për zemër, s'të braktise je i qmuar, të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Kur me zbrengësh e mendimesh, zemra jote nis likshtohet, mes ngushllimit dhe premtimesh, zëri im do të kujtohet. Kur me zbrengësh e mundimesh, zemra jote nis likshtohet, mes ngushllimit dhe premtimesh, zëri im do të kujtohet. Unë të dua, të kam për zemër, s'të braktise je i qmuar, të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Unë të dua, të kam për zemër, s'të braktise je i qmuar, të kam thirur unë me mërë, dorën ti me të kam shkruar. Dorën ti me të kam shkruar. Po, Zot, ne të falenderojmë, o Perëndi, që ti na ke shkruar në dorën tënde, që ti, o Zot, na ke shkruar në librin e jetës. Të falenderojmë, Perëndi,
Të adhurojmë, o Zot, të duam, o Zot, për paqen që na i jep vetëm ti, o Zot, për dashurin, o Zot, për ngrohtësinë që ti na jep, o Zot, na përkëdhel, na përqafon, o Zot, na mban në krahët e sigurisë, o Zot, që vetëm tek ti, o Perëndi, ne gjejmë siguri, në krahët e tu, në strehën tënde, o Zot. Faleminderit, Perëndi, që ne, o Zot, e kemi ndërtuar shtëpin në shkëmb, në fjallën tënde, Zot. E kemi ndërtuar, o Zot, kemi hedhur rënjët në ti, o Perëndi, dhe nuk ka stuhi që na të natu ndoj, nuk ka mal që do dali për para nesh, dhe nuk do shëshohet në emrin Jezus Krisht, dhe nuk ka dalg që do ngrihet, dhe nuk do të shuhet në përpara emrit Jezus Krisht. Të falenderojmë, o Zot, të falenderojmë, Perëndi, për paqen, për gjumin që ti na dhe, o Zot, dhe na dhe siguri në ty, në fjalën tënde, në gjakun tënd, në emrin tënd, o Zot, të madhërishëm, të plot fuqishëm, që je ti, o Jezus Krisht. Faleminderit, faleminderit, o Zot. Ne vim, o Perëndi, dhe sjellim trupa tanë si flitë të gjallë për para kryqit tënë, për para, o Zot, emrit tënë, për para, o Zot, gjakut tënë, të fuqishëm, të vyër, të shenjt, të shenjt, i shenjt, i shenjt, i e ti, i shenjt, i shenjt, është emri Jezus Krisht. I shenjt ishe që kur erdhe në krijesën tënde, erdhe nga një fryme shenjt dhe u rrite, u krijove në një grua të virgjër dhe je i shenjt dhe do të mbetesh i shenjt. Zot, kemi nevoj për shenjt të rinë tënde, Zot, na mbro, Zot, me fuqin tënde, na mbaj në duart e tua, Zot, që ne o Perëndi shenjt në përmjet gjakut tënd të shenjt të rohemi, të shenjt të rohemi dhe ne, Zot, Perëndi, ne jemi të shenjt të ruar, që në momentin që ne thirëm Jezus Krisht, ti e Zot i jetës time, ti e Zot i familjes time, ti e Zot i shtëpis time, ti e Zot i jetës, i shpirtit tim, dhe unë ta kam dorëzuar ty, o Zot, shpirtin tim, o Zot, trupin tim, o Zot, gjithçka, punët, fëmijët, o Perëndi, gjithçka që fëmijët kanë, financat, shëndetin, o Zot, dhe motrat dhe vlezrit që janë të gjithë këtu, o Zot, ti kanë dorëzuar ty jetët e tyre, fëmijët e tyre, Zot, burra tanë, gratë e tyre, të gjitha, Perëndi, prindrit që kemi, vëlezrit, motrat, komshint, kunatat, kunetrit, o Zot, Perëndi e shenjt, ne i sjellim të gjithë, që ti, o Zot, në përmjet gjakut tënë, në përmjet dashuris tënë dhe të madhe, o atë, për birin e vetëm lindur edhe në kryq, për të gjithë botën, o Zot, që të thërasin emrin tënë, ne duam, o Perëndi, dhe për ulim shpirtin ton, gjunjët tan, fizik dhe shpirtëror, për para teje, si flit të gjallë dhe kërkojmë, o Zot, kërkojmë fuqin tënde, Perëndi, në këtë mëngjes, kërkojmë dorën tënde të fuqishme, shtri, o Zot, se dora jote është e madhe, është e madhe, Zot, ne duam që ti, o Perëndi, të zgjerosh territoret e tua, Zot, të zgjerosh të mos ketë cep, fshat dhe shtëpi që mos të njofi ty, o Zot, të mos njofi ty, Perëndi, të thrasi emrin tënd, Jezus Krisht. Ne duam të zgjerojmë, o Zot, territoret në familje tona. Unë personalisht kam një familje të madhe. Ne jemi 10 motra vlezër. Ni për stërni për janë martuar, është shumë territori madh, janë në të gjithë botën, Perëndi, Angli, Amerikë, Itali, Greqi. Nga burri janë një shumë janë 8. Perëndi, zgjero territore ti, Jezus, zgjero unë çdo online që jepet, i kam shpërndar në faqen time, kam 500 deca në Facebook, Zot ta shikojnë,
Preki ti, Zot, në një mënyrë a një tjetër, ta hapin, të njohin ty, Perëndi, të shpëtohen shpirtrat e të gjithve. Sepse ti je një Zot i dhemshur. Ti more dhimbjet, Zot, i durove në kryq. Ti more mëkatet, ti more vuajtjet, Zot. Ti, o Zot, durove ato heshtat në trupin tënd dhe çdo pikë gjaku që rodhi nga trupi jot, Jezus, është i laçi shpirtit ton, Perëndi, e gjithë secilit që të ka pranuar si Zot dhe shpëtimtar. Është shërim i kockave të thata, është çlirim i mendjes të gjithë secilit që ka stres, që mendon, unë për mua nuk ka më jetë, përse të jetoj, jo motër dhe vla, që Zoti po të fletë sot, jo motër dhe vla, ka një shpresë, ka një jetë në Jezus Krishtin, ka jetë në gjakun e Krishtit, ka shpëtim, ka çlirim, në fjalën e gjallë të Jezus Krishtit, ka shpëtim, ka jetë në fjalën e gjallë të Jezus Krishtit. I bekuar qofsh, o Zot, i bekuar qoft fjala jote, e bekuar qoft kryqi jot, Zot, gjaku që ti derdhe, për mua, Perëndi, për çdo motër, çdo vlla, që ndjek fjalën tënde, Jezus, të falenderojmë, të falenderojmë e bekojmë, o Zot, bekojmë dhe ngrejmë lartë, o Zot, ngrejmë lartë e më lartë, o Zot, për lëvdojmë emrin, Jezus Krisht, për lëvdojmë, o Zot, fjallën tënde, për lëvdojmë dhe ngrejmë flamurin e Jezusit, për lëvdojmë kryqin që ti more, o Zot, në vendin ton, sepse ne, o Zot, si njerëz më katar që lindëm, ne nuk e meritojmë, o Zot, këtë hirë, këtë mëshirë që ti ke për ne, që ti more në vendin ton, por ti e një Zot mëshirë plot, ti e një Zot plot hirë dhe derth çdo ditë, hirë të ri për ne, vaj të ri për ne, çdo ditë i mbush, o Zot, mendjet tona, zemra tona, çdo ditë, ti, o Zot, na ri për të rinë në përmjet gjakut tëndë, na bën të rinjë në mosh, në zemër, në jetën tonë, në punë tonë, gjithçka, Zot, në zemra tona, në financa tona, Zot, në shërime tona, në qlirime tona, Zot, gjithçka në përmjet gjakut tëndë, ri për të rinjën gjdo ditë dhe bëhen të reja, Zot, bëhen të reja në ty, Perëndi, në fuqin tënde që ti ke ndaj nesh, në pushtetin tënde, në forcën tënde, dhe i ligu është poshtë këmbëve tona, i ligu është poshtë kryqit tënde, nuk ka fuqi të tundoj asnjë që thërret emrin e Jezus Krishtit, nuk ka fuqi të na tundoj, nuk ka forcë në ne, nuk ka forcë, nuk ka forcë, fuqia brënda nesh është Jezus Krishti, është gjaku i Krishtit që ne marim çdo ditë dhe lahemi në mëngjes edhe në darkë, na e mbyll pastorja jon, Alketa Auer, dhe na bekon, haleluja Zot, haleluja Jezus, falemderit o Jezus, falemderit o Zot, për mëshirën tënde, Perëndi, për hirin tënde që ke për ne o Zot, falemderit, falemderit o Zot që ne lajmi në gjakun tënde o Zot, jemi të larë, jemi të bekuar, jemi të pastruar o Zot, në përmjet hiri tënd, o Zot, në përmjet vajt tënd, o Jezus Krisht, i bekuar qofsh, në përjetësi, i bekuar qofsh, o Zot, të duam, o Zot, me gjithë fuqin e shpirtit,
të dua më Zot, të dua me zemër, me forcë, të dua më Zot, se ti na deshe i pari, ti o Perëndi, ke qënë që në barkë të nënës tonë, na ke u dhehequr o Zot, ke qënë të djathën tonë, në të gjithë rrugtimin e jetës tonë, ti o Zot ke qënë me ne. Ti o Zot ke qënë me ne dhe do t'jesh deri në përjetësi o Perëndi, do t'jesh sepse ti na ke premtuar o Zot. Ti na ke premtuar o Zot dhe ti e një Zot besnik, ti e një Zot që i mban premtimet, Jezus, Jezus, je i gjallë, ne besojmë në një Zot të gjallë, ne nuk besojmë o Zot. As gjëkundi tjetër, Perëndi, ne të falenderojmë që jemi bite tu të përzgjedhur, ne jemi bite tu, o Zot, jemi princit dhe princeshat, jemi, o Perëndi, të zgjedhur nga dora jote e djathtë. Na ke shkruar, o Zot, në dorën e djathtë, na ke shkruar në librin e jetës. Të faleminderit, Jezus Krisht. Të falenderojmë, o Zot, të falenderojmë, o i madhërishëm, o i plot fuqishëm, ti, Zot, ke qiellin, ke tokën, ti, Zot, bën gjithë shka që ti do, Zot, çliro ato zemra të thyra, çliro, Zot, ti e ke fuqin, ato zemra të nenave, Perëndi, që vuajnë për fëmijët, që i kanë largë, që nuk kanë marrëdhënie të mira, Zot, zemrat e thyera, le të rrjedh gjaku jot, o Krisht, dhe ti zër këto të çarat e zemrave, dhe le të ngjiten, le të bashkohen, të bëhen një të fort, në ty, o Jezus, të bëhen një, o Zot, kur familja është e gjithë bashkë ku ka më mirë, të rrethohemi një rreth, 4, 5 apo 10 sa do që t'jenë, faleminderit që na ke bekuar, na ke bërë familje të mëdha, o Zot, të kapemi rreth të gjithë dhe të lutemi një frym, një zë, një fuqi, një të bashkuar të gjithë, e thyejmë me mposhtim të ligun dhe nuk e lejojmë as të gjej as një lloj të çare në familje tona. Po kur nuk jemi, Zot, duam fuqin tënde. Ti, o Perëndi, ke kohën tënde. Ti, o Zot, ke kohën tënde, Perëndi. Por ne, një gjë e dim dhe e dim, që sa për ne dhe familje tona do të shërbejnë ty. Sa për ne dhe familje tona i përkasin Jezus Krishtit. Ne këtë e dim, o Zot, se ti na e ke premtuar. Ti na e ke premtuar, o Jezus. Dhe ne e kemi ngulitur në mendjen tonë që familje tona janë të Jezus Krishtit. Dhe nuk ka si të jetë ndryshe. Nuk ka si të jetë ndryshe. Faleminderit, o Jezus. Faleminderit, o At, i plot fuqishëm, i qiellit dhe i tokës. Zot, unë ta dorëzoj këtë kohë të bekuar në duart e tua, Zot, për para kryqit tënë, Zot, për para tryezës tënde, Perëndi, bekoj, o Zot, fjallën tënde, beko gojën time, Zot, mandjen time, vajo se, Perëndi, dhe këtë fjallë që do ndahet sot, le të mbushen, le të ngopen motrat dhe vlezrit që në mëngjes, Perëndi, me fjalën tënde dhe të jenë plot me gëzimin tënd, të jenë plot, Zot. Ndoshta dikush që është zgjuar në mëngjes dhe ka pas një mendje, s'kam pse të rroj më, s'kam pse të jetoj, Zot, preke ti sot dhe ndryshoje, fashite atë që i ligu, fshije, Zot, mere gomën dorën tënde dhe fshije atë që i ligu, ka mbjell në këtë motër, në këtë vlla, dhe i thuaj, un jam në ty, un jam jeta, un jam shpresa për ty. Haleluja, haleluja. Un jam shpresa për ty, i thuaj gjithkujt, në emrin e Atit të Birit dhe ti, o Shpirti Shenjt, them po dhe amen. Haleluja, haleluja. Mirë mëngjesi të bekuarit e Perëndis, mirë mëngjes. Dallandyshe, motër Elvira, mirë se erdhët,
Zoti ju bekoft. Zoti ju bekoft gjithë secilin. Marta, mirë më ngjes. Leila, mirë më ngjes. Sara, mirë më ngjes. Mirë se erdhët në shtëpinë e Zotit. Haleluja. Haleluja, haleluja. Po, motër, lutemi, Zot ne vim për para teje dhe të sielim Paulën, Perëndi e shenjtë, ajo është bia jote. Leila kërkon lutje për Paulën, nuk e di Zoti e di qëfar e ka, ka operuar kraun, Perëndi e shenjtë, ne shpalim gjakun tëndë, në kraun e saj Zot, ne shpalim fuqin tënde Zot, ne shpalim shërim të kraut të saj, tani në emrin e Jezus Krishtit, gjaku jot Krisht, le të fashit çdo dhimbje të kraut të saj. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen, e shpallim 100% të shëruar, dhe i themi kësaj dhimbje së kraut, largohu tani nga trupi Paulës. Në emrin e Jezusit, themi po dhe amen, themi po dhe amen, haleluja. Haleluja, Perëndi e shenjtë, je i gjallë dhe i vërtet, je i gjallë dhe i vërtet, o Zot, të adhurojmë, të duam, o Perëndi, të duam, o Zot. Sot do të shkojmë, më ka prekur psalmi 135 dhe të ndaj me ju, motra dhe vlezër. Haleluja, lëvdoni emrin e Zotit, lëvdojeni o shërbëtor të Zotit, le të lëvdojmë emrin e Zotit, të lëvdojmë emrin e Zotit, haleluja, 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 amen, motër Elvira, amen, gjaku i Krishtit, ta mbuloj Paulën dhe ta shëroj, ta çliroj nga dhimbja e krahut, amen. Amen, amen. Lëvdojeni emrin e Zotit, lëvdoni o shërbëtor të Zotit, që rini në shtëpinë e Zotit, në oborret e shtëpisë së Perëndisë tonë. Leta lëvdojmë emrin e Zotit, ne që jemi të ngrejmë lartë emrin, që jemi në oborret e ti, që jemi në shtëpinë e Zotit, mirë më ngjesë motër shpresa, mirë se erdhe motër e bekuar, Haleluja, lëvdoni Zotin sepse Zoti është i mirë, i këndoni lavde emrit të ti, sepse a i është i dashur, sepse a i është i dashur, sepse Zoti ka zgjedhur për vete Jakobin dhe Izraelin si thesar të ti të veçantë. Sepse Zoti na ka zgjedhur, sepse Zoti të ka zgjedhur Flora, se je bija e Jakobit, jemi të gjithë pasardhësit e Jakobit dhe të Mojsiut, të Abrahamit, të ka zgjedhur motër shpresa, Zoti të ka zgjedhur për vete, Zoti të ka zgjedhur, je e zgjedhura, vida mirë më ngjes, je për zgjedhura e Zotit, sepse Zoti të ka zgjedhur dallëndyshe, të ka zgjedhur, je për zgjedhura e ti, shpale që unë jam e përzgjedhura e Jakobit dhe Izraelit, si thesar i veçant i Zotit tim, sepse a i më ka zgjedhur. A i më ka zgjedhur, Anita mirë më ngjes, mirë se erdhe, je përzgjedhura e Zotit, sepse a i na ka zgjedhur, a i na deshi dhe na zgjodhi që në barkun e nënës, jemi të përzgjedhurit e ti, shpale, Hamide, mirë se erdhe, mirë se erdhe në Namide, mirë më ngjes e bekuar, Zoti të dhënë të forcë, fuqi, gjithë shka që ti do. Haleluja, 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 haleluja. Po, Zot, ne shpalim Perëndi të gjithë, si që jemi 27 lajtë, ne shpallim gjakun tënd Krisht, mbi gishtin e djalit të motër Hamides, të nën Hamides, ne shpallim gjakun dhe çdo e mbledhur, çdo papastërti që është në gishtin e këmbës,
ne shpallim qakun tënd, Krisht, dhe le të dalë jashtë. Çdo papastërti që i ligu ka ngritur, ne lajme gjakun tënd, Krisht, sepse gjaku jot është jetë, është shërim, është çlirim. Ne lajmë atë pjesë ku kam ledhur me gjakun e Jezus Krishtit, dhe le të dalin jashtë të gjitha tani, në këtë moment, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit, themi po dhe amen, themi po dhe amen, e shpallim të shëruar këmbën e djalit, të motrës ton Hamide, të nenës Hamide, ne e shpallim të shëruar në emrin e Jezus Krishtit. Mirë më ngjes motra ime, Azbie Muçolli, lavdi Perëndis, mirë më ngjes. Mirë më ngjes Zoti të bekoft, Zoti të bekoft, Zoti të do, Zoti të mbajt fort. Lavdi Krishtit që familja ime, që Zoti im po hap territoret, Zoti im po zgjeron territoret. Mirë më ngjes Manushaqe, mirë se erdhe. Zoti im po zgjeron territoret, mbesa, motrat, vëllezrit do vinë, sepse Zoti më ka premtuar. Vëllezrit do vinë dhe vëllezrit e mi të gjithë dhe gjithë familja ime do t'i përkas dhe i përket Jezus Krishtit. Do thërrasi emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, sepse Zoti im më ka premtuar dhe ai është një Zot besnik. Ai është një Zot besnik. Amen, amen, shpalle që ti je e përzgjedhur, je e përzgjedhura Jakobit, e Mojsiut, je e përzgjedhura e Jezus Krishtit, haleluja. Mirë më ngjes Dion, mirë se erdhe në shtëpin e Jezusit, mirë se erdhe në faqen Jezus Krishti është Zoti të gjithë shqiptarve, i të gjithë shqiptarve. Haleluja, mirë më ngjes motër Dile, mirë se erdhe. Mirë se erdhe e përzgjedhura e Zotit. Shpalle sot që ti të ka përzgjedhur Zoti, sepse Zoti të ka përzgjedhur për vete, thot fjala e Zotit, Jakobin dhe Izraelin, si thesar të ti të veçantë. Gjithë se cili është një thesar në sytë e Zotit, është një thesar në sytë e Zotit, është i përzgjedhur. Haleluja, haleluja, lavdi Jezusit. Lika dervishi, mirë më ngjes, e bekuar, mirë më ngjes, mirë se erdhe, e përzgjedhura e Krishtit, je thesar në sytë e Zotit. Gjithë se cili jemi thesar. Haleluja, haleluja, Perëndi e shenjtë, Perëndi e shenjtë, Perëndi e shenjtë, haleluja, le të shpallim fjalën e gjallë të Zotit ton, le ta shpallim, le ta marrim këtë premtim të Zotit ton, të ka përzgjedhur për vete, si thesar të veçantë të ti, si thesar të veçantë të ti. Haleluja. Haleluja. Un jam martuar me musliman dhe nga musliman vi, motër e dashur vlla, çfarë je? Por nuk e njifja Zotin e vërtet. Sot që un njofta që ai më ka blerë. Mirë më ngjes motër Sara, mirë se erdhe motër e bekuar. Bekime je për zgjedhura e Krishtit. Zoti, në sytë e Zotit je një thesar e veçantë. Dhe që po thosha, vi nga një familje muslimane dhe bashkëshorti im gjithashtu, por kur e njofta Zotin e vërtet, nuk ka asnjë në botë ku jetojmë, kush të dojë të dalë, Kuran dhe Bibël që vajti në kryq për mua, askush, vetëm Jezus Krishti. Ai dha trupin e vet, ati e soli nga fryma e shenjtë në një grua të virgjër që nuk kishte asnjë lloj mëkati. E soli, u rrit, u lind në një grazh,
u rrit pa mëkate, u tundua nga i ligu, ku nuk e qoj i ligu për ta tunduar dhe ai nuk mëkatoj, deri sa Zoti e qoj në kryq për mëkatet e gjithë botës dhe për ty vla, ai e ka marë kryqin, ai është kryqzuar dhe për ty, nëse ti beson, a motër çfarje, nëse ti beson në Jezus Krishtin sot, jo rastësisht ti e futur të kjo faqe, besoje, bëje tëndin, Jezusin, dhe merë shpëtimin e jetës tënde në përjetësi, merë shpëtimin e familjes tënde, nëse ti e pranon sot dhe familja jote shpëton, familja jote shpëton, një herë e për gjithmon, mere gjakun e Jezusit, në shpirtin tënd, në zemrën tënde, sepse ai u kryqëzua dhe për tyja, për të gjithë botën, kush të rret, kush e pranon, si Zot dhe shpëtimtar në jetën e ti, ai është një Zot i dashur, ai është një Zot i dhemshur, mori kryqin, mori heshtat në trupin e ti, mori, ai mori dhimbjen tënde, ai e mori dhimbjen tënde, ai mori lëngatën tënde, nëse ti vuan sot, ai ta merë, dorzoja zemrën tënde, Jezus Krishtit, dhe merë shpëtim, merë çlirim, merë shërim, motër apo vla, merë shërim në emrin Jezus, merë çlirim, mirë më ngjes motër Ermira, mirë se erdhe, Zoti të ka për zgjedhur, ti je e përzgjedhura, je e veçant, je thesar në syt e Zotit. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, mirë më ngjes motër Rita, mirë se erdhe motër e bekuar, je thesar, je e çmuar në syt e Zotit, Zotit të ka përzgjedhur, je përzgjedhura e Krishtit. Sepse gjaku i ti që a i derdhi në kryq, na lau, na pastroj, na bekoj, në embrin e Jezusit, në embrin e Jezusit jemi të shëruar, jemi të bekuar, haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, Perëndie shenjt, Jezus Krisht, haleluja. Aleluja, po Zot, po Perëndi, ne sjelli Marianën për para te e Perëndi, dhe lutemi Perëndi e shenjë që ti o Zot, do të aprekësh, ne shpallim Zot gjakun tëntë Jezus Krisht, gjakun tëntë Jezus Krisht në gojën e saj, letë rjedh, lirëshëm Perëndi, uj i gjallë që vjen nga ti dhe të laj këtë mykë në gojën e motër Arianës, ta laj ta pastroj 100% në emrin tënt Jezus Krisht, në emrin tënt Jezus Krisht, unë e shpall gjakun tënt dhe ky myk dhe këto puçra të krijuara në emrin e Jezus Krishtit, motër të këshilloj të marrësh vajin e bekuar të Jezusit që e ka bekuar vaj ulliri dhe lyeje gojën. Kisha para dy ditësh, e kam ndarë si dëshmi me administratorët, pjesa sipër, unë i kam disa dhëmb të vënë, dhe mishte e njëtur mishi, mishte skuqur shumë, dhe hy në internet, dhe në internet, thueshe përdor vajnë e ullirit, ne e kemi nga Jezusi të bekuar, merë vajnë e ullirit dhe shpale gjakun e Krishtit me vajin që ti do përdorësh dhe gjithçka të nesme deri në darkë, se jemi në mëngjes, ti nuk do kesh asgjë. E shpallim në emrin e Jezus Krishtit. Përdor vajin e ullirit dhe themi po dhe amen, gjaku i Krishtit të ka shëruar. Vaji ullirit do pastroj çdo myk, çdo puçur që është krijuar nga në gojën tënde. Në emrin e Jezusit themi po dhe amen. Haleluja, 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 vali mirë më ngjes motër, mirë se erdhe, Zoti të bekoft, Zoti të bekoft, Zoti të bekoft, amen dile, pranoje dhe mos e refuzo Jezus Krishtin, jo nuk je rastësisht që hyre këtu, pranoje, sepse
në vuajtjet e tua që ti po kalon, i ka marë Jezus Krishti, dorzoja zemrën Jezusit, dorzoja shpirtin tënd Jezus Krishtit, dhe merë shpëtimin, dhe merë çlirimin. Haleluja, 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 le të jesh musliman, edhe unë isha dikur, por sot kam Krishtin, kam 10 vjet që jam me Krishtin, lavdia i qoftë Krishtit që më gjeti, sepse a i të gjen, jo rastësisht nuk je këtu, a i të gjen, a i të gjen të kërkon dhe prek zemrën tënde, po të troket të zemra jote, hapja derën, hapja portën, se je ti brenda dhe duhet i hapësh derën Jezusit, që të hy dhe të ndërtoj shtëpin, të banoj në ty, në zemrën tënde. Hapja portën Jezus Krishtit, motër apo vlla, hapja portën. Amen, amen, pastore Alketa Auer, Zotit të bekov gjaku i Krishtit qoft me ty, me fëmijet e tu, me bashkëshortin tënd, me gjithçka që ke, motrat, vlezrit, maman, Jezus Krishti dhe gjaku i Krishtit të bekoj, le të rrjedh çdo dit vaj i ri, le të rrjedh mbi ty, mbi familjen tënde, mbi jetën tënde, mbi mendjen tënde, gjaku i Krishtit le të jetë mburoja jote. Në çdo sekond, në makinën tënde, gjaku i Krishtit le të laj çdo pjesë të makinës tënde, motorin, timonin, gomat, xhamat, çdo gjë që ti prek, le të jetë gjaku i Krishtit mburoj mbi ty, mbi jetën tënde, mbi familjen tënde, në shtëpinë tënde. 5 metra e rrethojmë me flakën e Jezus Krishtit, shtëpinë tënde motër. E rrethojmë çdo i lig që kërkon të afrohet, të digjet, të përvolohet në atë pjesë dhe të mos i afrohet asnjë e lig shtëpisë tënde, familjes tënde dhe gjithë secilit që thërret emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, dhe që merr gjakun e Krishtit si shpëtim, që merr gjakun e Krishtit për jetë, që merr gjakun e Krishtit, mburoj mbi veten e ti dhe lahet dhe pastrohet çdo ditë me gjakun e Krishtit. Haleluja. Haleluja, sepse fjala e Zotit thot, sepse Zoti të ka zgjedhur për vete, të ka zgjedhur dhe je thesar i veçant në sytë e ti, je thesar i veçant në sytë e Zotit, lavdia i qoftë, Perëndis, Zotit ton, por unë pranoj që Zoti është i madh, dhe që Zoti ynë është për mbi të gjitha Perëndit, Jezus Krishti është i madh, ka fuqi në qiell dhe në tokë, ka fuqi dhe është i gjallë. Ne besojmë në një Zot të gjallë. Ne besojmë në një dhe është për mbi të gjitha Perëndit, thot fjala e Zotit. Dhe nuk ka tjetër, mos beso tek njerëzit, mos beso tek qerret, mos beso tek kujt, mos beso te makina. Dhe makinës që ti jep, mos i beso. Asgjë se janë hekura dhe ndryshken, po shpalle gjakun e Krishtit, mbi atë makinë dhe ajo do të çojë në vendin e duhur, sepse është Zoti, ulet këm kryq tek ty. Është Zoti që është në ty. Haleluja, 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 të falenderoj o Perëndi për gjakun tënd, të falenderoj o Perëndi e shenjtë që je i gjallë dhe je për mbi të gjitha Perëndit, ti je dhe s'ka tjetër. Ai lart Zoti bën çdo doj në qiell dhe në tokë, në detë dhe në të gjitha umneret. Zoti do të bëj çdo doj, ai do që ty të çliroj sot. Ai do ka fuqin që ty të shëroj sot, që ai të largoj streset e tua, që ai të largoj dhimbjet e trupit tënd, të krahut që kërkoj motra, të gishtit të këmbës së djalit të motër të nën Hamides. Ai do që ta shëroj sot. Ai e ka fuqin edhe do, sepse ai thot
bën që të dojë në qelë dhe në tokë, në dete dhe në të gjitha humneret. A i të nëzirë nga jo humnerë që ti je sot, nga jo lodhje që ti je dhe të kërkon të rish në krevat, jo motër, jo vla, mere gjakun e Krishtit, mere fuqit e Jezusit, mere forcën që Zotit të jep, edhe ngreu sot me fjallën e Zotit, ngreu sot në ato fuqi dhe thuaj, unë jam e përzgjedhura e Krishtit, unë jam e çmuar në sytë e Zotit, Zotit më ka si beben e syrit mua, dhe nuk më largon nga syri ti, mendoje beben e syrit, mendoje beben e syrit, sa e çmuar dhe i çmuar je në sytë e Zotit. Sa i çmuar je, mos mendo që unë nuk kam asnjë lloj shpresë, por jo motër dhe vlla, në Jezus Krishtin ka shpresë. Në Jezus Krishtin në gjakun e tij ka jetë, sepse ai dha jetë kockave të tharra i solli në jetë. Ai e ringjalli Lazarin. Ishte i vdekur, tha po fle, nuk ka vdekur. Vajti e preku nga dora dhe e ngriti. Kishte 4 ditë, motra dhe vlezër. Ky është Jezus Krishti. Ky është Jezus Krishti, është i gjallë dhe ne besojmë. Ne besojmë te një Zot të gjallë, është në të djathtën e atit ton. Ai e mundi vdekjen. Ai e mundi. Ai nuk e mbajti varri, nuk e mbajti guri. Të tretën ditë vajtën nuk gjetën asgjë. Ai ishte në qell tek Ati. Lavdia i qoft Krishtit. Lavdia i qoft Krishtit. Ai larton avujt nga skajet e tokës. Prodhon vetëtimat për shiun. Ai nxjerr erën nga depozitat. Gjithçka vetëtima, shiu. A i do të derdhi shiun e bekimeve sot për ty, motër dhe vla. Besoje, besoja jetën tënde, besoja punën tënde Zotit, besoja biznesin tënde 100%, ta kam dorëzuar ty o Zot. Unë e di dhe e di që ti do më bekosh, unë e di që ti ke plane të mira për mua, unë e di, haleluja, po motër vida, lutemi për motër të gjithë së bashku, të gjithë, jemi 24, haleluja, lavdi Jezusit, për motërën, për fëmijët e sajtë, se shkojnë në shkollë vetëm, Zot, ne lutemi Perëndi dhe sjellim këtë motër, ne o Zot të dorëzojmë fëmijët e saj, ne e dim o Zot, që ti ke marrë të gjithë për dore dhe ti i qonë në shkollë. Ne o Zot e këty kemi siguri, ne shpallim gjakun tëndë Krisht, mburoj mbi gjithë se cilin emër për emër të fëmijëve të motër vidës. Perëndi ku do ata ecin, me këmbë, me fugona, me autobuza, me çfarë do që ikin Perëndi, ti je gjaku jot është mburoj, gjaku jot Krisht është mburoja atyre, është mur mbrojtës, ne besojmë Zot, që ti dërgon angjëjt e tu dhe i shoqërojnë të gjithë fëmijët e motër vidës, në emrin e Krishtit, ne themi po dhe amen, ne besojmë në gjakun tënd, ne besojmë o Zot në fuqin tënde, ne besojmë o Zot në veprën tënde, ne besojmë në kryqin tënd o Zot, ne besojmë Perëndi tek fjala jote e gjallë. Haleluja, mirë më ngjes motër vitore, Elsa mirë më ngjes, Klodi, Olta mirë më ngjes, mirë se erdhët, Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft, gjithë se cilin, jeni të përzgjedhurit e Perëndis, jeni të çmuar në sytë e Zotit, gjithë se cili. Haleluja, lavdi Krishtit. Lavdi Krishtit, a i e goditi të parë lindurin e Egjiptit, si të njerëzve, ashtu edhe të kafshve, a i e goditi, sepse a i e ka fuqin, të na ngrej, gjithse cilin sot, aty ku ne jemi, të mos mendojmë me mendje tona, por të mendojmë me mendjen e Krishtit, të mendojmë sepse gjaku i Krishtit, është forcë, është jetë, është shpresë, të mendojmë, të mbjellim në mendjen tonë, mos të mbjellim ato që kërkoni ligu, asë njëherë.
dërgoj shenja dhe mbrekulli në mes teje, o Egjipt, mbi faraonin dhe mbi të gjithë shërbëtorët e ti, si që ka dërguar dhe sot që po jetojmë, shenja dhe mbrekulli, ne flasim, është fuqia e Zotit, ne themi të shërohet 100%, shpallim gjakun e Krishtit dhe ajo bëhet, dhe ajo bëhet, haleluja, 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 mirë më njësë motër, thot mira, miras, i madhi Zotit plotësosht, i plot fuqishmi jot, të qofsha falë, dimosh shëndetin tim, më bekofsh fëmijët e mi, amen, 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 Zotit i ruaj, ti bekoj, gjaku i Krishtit mbroj, angjit e Zotit qofshin kudo, gjaku i Krishtit letë jetë mbi trupin të antë motër, të bekoj dhe të laj me gjakun e Krishtit, a i është jeta, mbi gjithë shka, ne letë marim, gjakun e Krishtit mburoj, mburoj, haleluja. A i goditi kombe të më dha dhe vrau mbretër të fuqishëm, Sionin, mbretin e Amorenjve, Ogun, mbretin e Bashanit, dhe tër mbretërin e Kanaanit. Haleluja, dhe vendet e tyre u a dha në trashgimi Izraelit popullit të ti. Dhe në Zoti na ka dhën trashgimi birin e ti, mere sot, mere, trashgimtari, ne jemi bashk trashgimtar, ne jemi bashk pronar me Jezusin, na ka dhën trupin e ti, gjakun e ti, dhe ne nëse pranojmë dhe e marim, e bëjmë tonin gjakun e Jezus Krishtit, ne jemi të bekuar, ne jemi të shëruar, ne jemi të çliruar nga stresi, nga gjithçka, jemi të çliruar, të shëruar, të bekuar, në përmjet trashgimis që Zoti na ka dhenë. Haleluja, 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 Zoti ju është i gjallë. Zoti ynë është i gjallë, o Zot, emri ytë ronë për jetë, kujtimi ytë, o Zot, brez pas brezi, brez pas brezi, letë shkoj kjo trashgimi, tek nipri ta, nipër stër nipër, brez pas brezi, leta pasojmë neve fjallën e Zotit, Jezus Krishtin, leta flasim në familje tona, në niprit në mbesat, letë tregojmë, atë që ne kemi, që na ka shëruar, na ka bekuar, le ta marrin dhe një pritan, edhe ata që nuk besojnë, ne le t'ja shpallim, t'ja tregojmë, jo ta mbajmë të fshehur për veten tonë, ta shpallim brez mas brezi, le ta dëgjojnë dhe ata që s'kan dëgjuar, dhe ta marrin, le ta bëjnë birin dhe shpëtimtarin, le ta bëjnë pjesë të familjes tyre, të zemrës të tyre, haleluja. Haleluja, lavdia i qoftë Krishtit, lavdia i qoftë Zotit ton, sepse Zoti do t'i siguroj drejtësin popullit të ti dhe do të ketë mëshirë për shërbëtorët e ti. Amen, amen, Zoti ynë ka siguruar për ne, ka siguruar drejtësi dhe nuk na le. Zoti ka siguruar drejtësi për ne, për popullin e ti dhe mëshirë për shërbëtorët e ti. Idhujt e kombeve janë argjend dhe ardhë, veprat e dorës së njeriut. Kanë gojë por nuk flasin, kanë sy por nuk shojnë, kanë vesh por nuk dëgjojnë, nuk kanë frymë në gojën e tyre, por ne besojmë në një Zot të gjallë, që dëgjon vëveshin e ti të goja jon, dhe dëgjon çdo lutje që ne i bëjmë, që i kërthasim, i thërrasim Zotit ton në mëngjes dhe deri në darkë, dhe përulim shpirtin, përulim gjunjët për para Perëndis ton, dhe i kërkojmë falje për ato që ne bëjmë ndoshta padashje, i kërkojmë falje,
Haleluja, i kërkojmë falje Zotit ton, sepse ai është i gjallë. Të ngjashëm me ta janë ata që i bëjnë kushdo që ka besim tek ato. Të ngjashëm janë ata që bëjnë skulptura dhe që i bëjnë ato dhe i ngrenë dhe i pikturojnë dhe i besojnë atyre. Kur s'ka, ka sy, i bën sytë edhe hundën edhe veshët, po nuk nuhasin, nuk dëgjojnë, nuk shofin, nuk flasin, nuk kanë frymë, nuk ka jetë. Zoti që ne besojmë është i gjallë, ka jetë. Kur ai ka jetë, edhe mua ku mos më japi jetë. Kur ai ka jetë, i dha birit, dha birin e tij për mua dhe mua më jep jetë, më jep shërim, më jep çlirim. Lavdia i qoftë Krishtit. Haleluja. Haleluja, shtëpia e Izraelit bekoje Zotin, shtëpia e Araonit bekoje Zotin, shtëpia e Levit bekoje Zotin. Ju që keni frikë nga Zoti, bekojeni Zotin. Shtëpia e Agron Mehmetit bekoje Zotin, shtëpia e Elcës bekoje Zotin, shtëpia e Shpresa Selimajt bekoje Zotin. Shtëpia e Vitores bekoje Zotin, shtëpia e Hanes bekoje Zotin, sepse je për zgjedhura e Perëndis. Shtëpia e Natasha Kryemadhit bekoje Zotin, 100 fish bekime mbi ty mbi familjen tënde. Shtëpia e Diles bekoje Zotin. Shtëpia e Mirelës bekoje Zotin. Haleluja, shtëpia e Dionit bekoje Zotin, bekoje Zotin tënd, sepse ai ka dërguar birin e vetëm lindur për mua, për ty, bija e Perëndis, je për zgjedhur, je veçant, je shenjt, Zoti të ka bebën e syrit, Zoti ynë të ka bebën e syrit, Rovena, bekoje shtëpinë e Zotit, bekoje shtëpinë e Zotit, ti që dëgjon në këtë mëngjes, bekoje, ngri lart emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja, nga Sioni u bekoft Zoti që banon në Jeruzalem. Haleluja, haleluja, nga Sioni ju bekoft Zoti të gjithve, motra dhe vëllezër, nga Sioni ju bekoft Jezus Krishti, Jezus Krishti ju bekoft, lavdia i qoft Zotit ton, për fjallën e gjallë, për veprën e ti që mori në kryq, për gjithë se cilin, që thërret e embrin e ti dhe që beson në trupin dhe në gjakun e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja, po motër, Natasha është një Zot besnik, është i gjallë, lavdi emrit Jezus, letë angrejmë emrin e ti, letë lartësojmë fjallën e ti, se është i gjallë, letë marim forca dhe fuqi nga fjalla e Zotit, haleluja, haleluja, haleluja. Ju bekoj në emrin e Krishtit, se më duket se po më thret zonja se është e dhoma e ka mbyllur derën. Ju bekoj, ju dua me dashurinë e Krishtit. Zoti ju bekoft. Zoti ju bekoft. Në paqe ju mbusht plot me gëzimin e Tij në këtë ditë të bekuar dhe paçi një fundjavë të bekuar gjithë secili në emrin e Krishtit. Bekime, bekime pafund. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Zoti ju bekoft, gjaku i Krishtit qoftë mburoja e gjithë se cilit dhe mos ju prekt asnjë gjë. Në emrin e Krishtit, ju bekoj, miru pafshim bekime, bekime.